Këta janë disa nga banorët e Big Brother VIP Albania 5, që nis të shtunën. Produksioni ka zgjedhur të punojë në heshtje, duke ruajtur një pjesë të banorëve të sezonit, pa u zbuluar. Drejtuesja ekzekutive ka ndarë kënde nga shtëpia, po përtej saj, kush janë pesë të parët që sot, 6 ditë para programit, banorët e sezonit të pestë. E para, Priki. Kemi lajmëruar kohë më parë për të. Modelja e njohur Miss Grand Kosovo që u bë virale gjithandej në botë. Pritet që të jetë po aq virale me veprimet dhe karakterin e saj moskokëçarës, edhe brenda shtëpisë më të madhe. E dyta, Lor. Artista karizmatike që spikat për vokalin e veçantë dhe stilin energjik skenik. Ajo konfirmoi talentin e saj në Kënga Magjike 2025 me këngën Amanet, duke kapur finalen. I treti, Kristi Lamaj. Këngëtari i njohur vlonjat që ndërthur në mënyrë unike juristi me pasionin për muzikën labe. Ai ka fituar popularitet të madh viral falë hiteve festive si Dridhe moj bajame dridhe. Me miliona klikime jashtë. Prisni atmosferë të zjarrtë brenda shtëpisë. I katërti, Miri i West Side Family, një figurë ikonike. Edhe pse jeton në Gjermani, ai ka ruajtur lidhjen e fortë me ne. Vlerësohet për natyrën e qetë dhe pozitive, duke mbetur një nga artistët më të respektuar dhe pa skandale. Dhe i pesti, Eugene Plovishti, aktori super energjik i humorit. Nga Kushërira te Portokalli, ai spikati së fundmi me transformimin origjinal të Viserdos Big Brother VIP 4. Përfliten me të madhe edhe Erik Fullani, Kleoniki e Angela Martini. Por pjesëmarrja e tyre ende nuk është mundur të konfirmohet nga burime kredibile. Follow Privi by Lebirda Spahiu për të tjera detaje nga formati në ditët në vazhdim.